Shemekove. Shemekove. Sks. Sks. U shpyr. Sa ki kene rushit. Mos prek thash. A kupton të shqipas kupton e që? Mos pa djek shumë mo. Po e atë bojo. Kun bitu bojo? Bojo që anina, palo dika. Kun bitu bojo? E kurosu dika. Atë paloj? Jo, atë kurosu, ja pëtëm e të kurosu. Hajde kurosu, që? Hajde. Ta marrë peglë në atë kurosu. Jetë që kemi shumë i shlo pa kregi. Sa kështë peglë ati e kurosu i tina? Kushe të? Ty të kurosu, e të palën kështë. O, palë ty. Zori tina. Unë nësë jem zori e skurkuene. Unë jem zori vetë vetës jam. Po. Po, jem budigordi rinesës. Budigordi rinesës. Budigordi rinesës. Budigordi. Shëndan. Hec, hec, mos pëtëka. Të pash faliminderit, se ti kusha s'ma thot. A, mu më papur që më përsh, zogë. Mos e djekë shumë. Mos e prekë dhe... Jo, se s'mu ta, më e djekë. Ma, mos, ma, ma, mos sëllë, mos sëllë. Mos sëllë. Mos sëllë, hulli pa... Hulli pa furë qenë. Jesë që hulli e që. A, në shumë. Barna me trafë tyre. A, më bu. Qa ta da me s'tim burë në i qdo që ti. Burë në i qdo që ti. Qdo, din. Burë në i qdo që ti më rinda. Ka bure këtë. Anë që ka është bënore ti, më bënore shtë. Ja, të së nxënë. Nxënë, nxënë. E mu shme që të është ti më bënore. Era peps. A, era miko janë, a? Jo se me bëkë. Po Diego shumë, a? Diego, valami. A, Diego, a? Po Diego, a? Po Diego. Valoj, ta më shojtë ma fërtë. Kune më shojtë? Po sërpë. Kune? Oh! Ha! Më në kome! Hajde është ti me që të amën. Qa? Që gëtë? Ha, të ashtu? E, të ashtu të e në lënë sështë. Ha, rrë, rrë. Në u i lanë. Ha, që t'ja e? Ha, të o tërkë. O tërkë. Më më se pëmë shtinë atje përë. Shtu i këtë o kingë. Rrë, o... A vas të do më nërë, e të më vratë. Ja, vro, së vro. Va, bo, bo, qaqa muskulozi është, a? Prake, prake, ti përqenj së të bëndë të i bëgjej. Së të prej ke heqë. Prake, prake. A së me përshkru, së zbëj, në bëjë s'kejqe, valë ishë, ishë në përshë zëtë. E vërdi, valë, për a i gërë. Përndë. Përshë zëtë, a i gërë gjithje. Prape, e shkryva këtë. Ja, së shkryva. Shme forë, dhe? E bukë, kaj, dojë. Ku? Ku fartovit mi këtë dhe bardi, ja? Pretë. Uaaaaa! Prake. Mirë, ha? Shumë mirë. Veç pak i guri, kajtë. Kushë, kushë guri? Rruje, bre, rruje! Kushë guri? Kushë guri? Tira gjullat. Ikë se ma vrova komën. Pashë zotën. Ku pëtë dhe? Jo, kërkën. Ha? Hec, hec.